Me cilin nga aktorët apo aktoret, bashkëpunimi ka qenë një sfidë vërtet. Unë do të përmend bashkëpunimin me Gentian Zenelaj. Siç shkon çdo gjë në Shqipëri, në momentin që një gjë është shumë e suksesshme, pikërisht atë moment, neve bimësysh edhe e prishim pastaj. Pa të kontradiktë me njëri tjetrin. Më mirë mos të them se duhet një natë gjatë pranë gjakut. Në momentin që një gjë ka sukses, pikërisht atë moment, ndodh diçka dhe fillon dhe prishet zinxhiri dhe dikujt ka një hatërmbetje, dikujt si pëlqen një gjë, dikush të rriqet e marrë fe, dikush e lë, dhe gjëja prishet.